Mirë, jemi përsëri së bashku, do të shkojmë edhe një herë tjetër në një lidhje direkte me kolegen Raziela Myslimaj, e cila ka ndjekur zhvillimet sa i takon takimeve të rëndësishme që janë kryer sot në Tiranë në Ministralin e Zhvilluar. Raziela, të përshëndes përsëri, më thuaj një përmbledhje të mesazheve kryesore që u dha nga Ministria e Gjermanisë, po ashtu nga zoti Oliver Varheli, kryekomisioneri. Duhet teksuar si Dorela se ministria e jashtme e Gjermanisë, Annalena Baerbock, u tregua mjaftash për ndaj Serbisë në konferencën për shtyp që mbajtën së bashku me ministrin e jashtëm Shqipërisë Igliasani dhe komisionerin Varheli. Ajo e cilësoi sulmin e ndodhur më 24 shtator në veriun e Kosovës ndaj policisë së Kosovës si një sulm tinzar, ndërsa grupin armatosur e cilësoi si një band terroristësh, kërkoi nga Serbia që të hetoj këtë çështje dhe të vërë para përgjësisë autorët e kësaj ngjarje, ndërkohë që kërkoi po ashtu nga ndërkombëtarët që të kryhet një hetim i thelluar. Duhet të përshpejtojmë procesin e integrimit të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian, theksoi ministria gjermane, por në fakt një mesazh i rëndësishëm që vlen të specifikohet dhe i kuptuar në nërreshta nga deklarata e ministres gjermane ishte një paralajmërim i hapur për Serbinë se do të bllokohet integrimi evropian apo do të pengohet në rastin më të mirë në rast se nuk respektohet paqja me fqinjët, duke ju referuar këtu konfliktit të hapur tashmë me Kosovën, ndonse në fakt nuk theksoi drejt për drejt dhe nuk e përmendi literalisht Serbin, por mesazhi ishte i drejtuar shtetit të Serbisë se do të pengojnë dhe do të bllokojnë rrugën e saj drejt Bashkimit Evropian. Nga ana tjetër, komisioneri Varheli, duke se ishte pak më i zbutur në deklarata, kërkoi dhe dënoi atë që ndodhi në fakt më 24 shtator sulmin ndaj efektiveve të policisë së Kosovës dhe kërkoi që Serbia të kryejë një hetim të thelluar ndaj kësaj çështje dhe po ashtu të bashkëngjitet linjës së ndërkombëtarëve të cilët do të hetojnë për këtë çështje. Në të njëjtën linjë ka qenë edhe ministri i jashtëm i Shqipërisë Igliasani, i cili po ashtu i ka kërkuar Serbisë të hetoj duke e cilësuar një ngjarje dhe një sinjal jashtëzakonisht të keq atë që ndodhi më 24 shtator në Banjsk të Zveçanit. Pas pak do të flas edhe ministrja e Kosovës Donika Gërvalla, pasi aktualisht si Dorela ndodhet në një takim bilateral me ministren gjermane Annalena Baerbock, ashtu siç në fakt ministrja gjermane zhvilloi një takim edhe me ministrin e Serbisë Ivica Dačić, deklarata të cilat edhe ngjarjet të cilat ne i kemi raportuar më herët gjatë ditës. Aktualisht ministrja Gërvalla ndodhet në këtë takim bilateral me ministren gjermane. Pas pak do t'jap një prononcim dhe do të kemi mundësinë ta pyesim sa i takon qëndrimeve të ministres gjermane, megjithëse një pjesë të madhe të tyre e bëri të ditur në konferencën për shtyp, ndoshta ndonjë porositë veçantë që ka lënë për Kosovën gjatë këtij takimi bilateral. Duhet të thënë se ky samit ndonse është parapërgatitor për procesin e Berlinit, i cili do të mbahet më 16 tetor për herë të parë këtu në Tiranë, një nga vendet e rajonit, duke se ishte një takim i dedikuar krejtësisht zhvillimeve në Kosovë. Kjo për vetë rëndësinë që kanë këto zhvillime në rajon dhe në Europë, ndërsa një tjetër element që vlen theksohet nga deklaratat për shtyp është fakti se ministra gjermane vuri theksin dhe nevojën e përshpejtimit të integrimit të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian, pikërisht edhe prej luftës në Ukrainë. Deklarata në fakt që së fundmi i kemi dëgjuar shpesh nga ndërkombëtarët, duke e cilësuar, pasi shpesh duhet të thënë Ballkani Perëndimor cilësohet si një vatër konfliktesh, dhe ndoshta do të ishte edhe mënyra më e mirë për të shuar këto konflikte. Kjo është ajo që mund të themi në mënyrë të përmbledhur të asaj që ndodhi deri më tani, ndërsa sa i takon asaj çfarë pritet në vijim, do të jenë tre takime bilaterale të ministrit të jashtëm Igliasani me tre ministra. Do të takohet me ministrin e jashtëm grek Georgios Gerapetritis, është një takim që do të mbahet në orën 14 dhe në orën 16:10 dhe në orën 16:45 minuta në 5 pajincerek do të takohet
takohet me ministrin e Britanisë së Madhe, ndërkohë që është paralajmëruar edhe një takim bilateral kok-më-kok me ministren gjermane pas drekës që do të konsumojnë me përfundimin e konferencës dhe të gjitha punimeve të këtij samiti. Të falenderoj shumë Razila për të gjithë përmbledhjen. Në fakt është çdo gjë shumë e qartë sa i takon gjithçka e ka ndodhur deri tani, deklaratave dhe se çfarë pritet të ndodhë në vijim. Në çdo moment që zonja Donika Gërvalla do të marrë fjalën, mund të kërkosh dhe do lidhemi përsëri bashkë. Faleminderit.